të ndryuar shikuesi, mirë kthyer në pjesën tjetër të këtij emisioni. E theksova më herët që në pjesën e dytë do të fokusohemi tek rubrika me të ftuarin. Për sot do të diskutojmë për veprimtarin, për biografin, po ashtu do të flasim edhe për të drejtën dhe sistemin e drejtësisë në vendin tonë. Është privilegj që të kemi sot të ftuar në ambientet e televizionit Koha e konkretisht emisionit të pasmëngjesit profesorin universitar, profesor Bashkim Selmani. Përshëndetje profesor, mirë se na erdhët. Përshëndetje dhe njëkohësisht të falenderoj me thonë juve personalisht për të emision të shkëlqyer, po ashtu stafin tuaj dhe televizionin Koha, i cili gjithmonë është në hap me kohën dhe gjithmonë hecën paralel. Prandaj dhe për mua sot është kënaqësi që ndajtëm këtë jemi së bashku dhe diskutojmë për ato çështje që janë të interesit përgjithshëm publik. Faleminderit shumë që na keni nderuar me prezencën. Profesor, përpara se të flasim për veprimtarinë tuaj, ne kemi këtu si tradicionale temën e emision, diskutojmë pak në lidhje me biografinë e personaliteteve të ftuar në emision. Mund ta flisni pak për biografinë tuaj, duke filluar nga koha e studimeve? Është fakt që në këtë emision e parë imi të flas për biografinë, për arsye se shumë pak e preferoj për nga modestia. Përmendatë ne përkasim një gjeneratë me të cilën jetuam në disë sisteme, në ishë sistemin Jugoslavisë, po ashtu dhe në sistemin e Republikës së Maqedonisë, u ballafaquam një gjeneratë të viteve 87-90, me të cilat një plejatë e përgjithshme, thjesht vi nga një familje intelektuale, baba im ka qenë profesor i gjuhës dhe letërsisë shqipe, i cili gjithë jetës së tij është marrur me arsim dhe mesazhi i tij, domethënë ishin di gjëra që unë kam të shikuar si amanet, me thënë e para kështë bëje që gjithmonë gjinia femërore duhet të shkollohet, dhe një kombi cili shkollon gjinin femërore a i dhe të lëvis për para, dhe ne sot ato sinimet të atiri i gëzojmë, për arsye se 80% të studentëve i kemi të gjinis femërore, po ashtu dhe pjesa tjetër që është amaneti dytë, gjithmonë kur janë intereset kombëtare, duhet të vendosim drejt dhe mirë, në rrasë se nuk mund të ndimojmë kombin, në ato pozita ku jemi, nëse nuk mund të ndihmojmë dhe kontribuojmë pozitivisht, atëherë t'japim një dorëheqje. Dhe unë pikërisht të di pikësinimit krijesor i kam të rishikuar dhe tërë jetës kam vepruar në këtë mënyrë. Është fakt që edhe si nxënës, do të thonë 4 vjeçare ne kam mbaruar në fshatin Sallar të Epërme, 4 vite të tjera në shkollën fillore të Zhërevjanit Liria, që është një shkollë shumë e fuqishme, pse kishte disa fshatra të përbashkëta. Pra atë i kam filluar shkollën e mesme të gjimnazit, drejtimi pedagogjik, paralelisht me këtë kam mbaruar edhe shkollën e mesme të hotelerisë, për arsye se ju marr edhe një pjesë të jetës time me hotelerinë, sepse në atë kohë babai më udhëzoi që njeriu duhet të ketë di kapitale, e para duhet të jetë shkolla dhe dita duhet të kemi një zanat. Pikërisht zanati ishte ai i cili trajtohështë si një armë, duke ditur se ne kemi jetuar me slavët bashkarisht dhe gjithmonë shantazhime që i bën shkollët dhe arsimit, si dhe mos në të periuda ishte largimi intelektualve nga puna dhe pikërisht kjo ishte edhe pjesa e zanatit që gjithmonë kur t'jemi të pa punë, mos t'ja zgjasim dorën armikut, por të vazhdojmë me punën tjerë për të mbijetuar. Dhe unë kam përfituar shumë nga kjo, pas kësaj kam filluar studimet në Universitetin e Drejtësisë në Sarajevë, po dihet se filloi lufta. Pra atje u ktheva në Universitetin e Prishtinës, në Fakultetin e Drejtësisë, atje kam mbaruar 3 vite. Me thon nga momenti që regjimi i Milosevićit në atë kohë ne u regjistrua mbi 30 student nga Tetova, dhe fatkeqësia më e madhe vetëm 4 vet kemi mbaruar. Dhe ka qenë një plejat me cilën shumë vështirësi kam pasur dhe shumë pak jam përballuar, për arsye se gjithmonë arsimi shqip ka pas barrikada të ndryshme dhe një nga ato ne ishim edhe viktima të kohës, mirë po vullneti dhe lani mirë, po ashtu edhe udhëtimi domethënë nga Maqedonia për në Kosovë, policia atëhershme bënte shumë veprime, sidomos ishin përndjekje edhe studentët, jemi marrë me shumë aktivitete edhe organizative të demonstratave të ndryshme, për arsye se përkas një plejade me cilën zotin Fatmir Lima e Heredin Kuçin, i këm pas në gjenerat që sot njerë është edhe Ministri Drejtësisë, për ashtu dhe Zëvendëske Ministri e këshu me rrath. Pjesa e dytë me që nuk arrita të përfundoj, afër 6 provimi kisha që më ngellëm të pambaruara,
Atëherë u trasferova në fakultetin e drejtësisë në Universitetin e Tiranës. Edhe që është një fatkeqësi tjetër, për arsye se më kthehen 2 vite mbrapa dhe fillimisht u zemërova shumë. Por me gjitha të, ishtë një pedagog i cili më uzoj shumë me. Tha ju, nëse keni zjedhur rrugën e shkencës, atëherë shkenca nuk matet me vite, po sa më mirë të qëndroni këtu, aq më tepër do atësoni. Dhe pikërisht mbas ca viteve u binda se është ashtu, edhe në atë kohë fillova të merrem edhe me krimtari, të me thonë me poezi, përveç se kisha anën juridike, aty kam mbaruar, me thonë, fakultetin e drejtësisë në vitet 93-94, prej aty erdha në, u ktheva në vendlindje, në momenti që u ktheva në vendlindje, atëherë politika arsimore maqionist i shumë agresive ndaj çështje shqiptare dhe të arsimuarve shqiptarë, unë bëra komplet dosjen për të vazhduar fakultetin juridik ose për të bërë nostrifikimin në Justinianin e parë, fakultetit e drejtësisë. Por fatkeqësia ndodhi që ato asë që duonin të dinin për fakultetin juridik Tiranës dhe nuk e bën asë pak pranimin, për arsye se në ato periuda nuk ishte asë marveshje mes Ministrisë Arsimit dhe unë e vendosa që nga e para ta filloj përsëri fakultetin juridik Shkup, kështu që fillova vitin e 84, ku dhe kam mbaruar në gjuhën Maqedone. Gjatë studimit, pasi që mbarova fakultetin e drejtësisë në Shkup, atëherë brenda 2 viteve, kam fillova të bëj praktikën në gjykatën themelore të Tovës. Falemderoj kryetarin atëshëm i cili më pranoi pas një hizitim, për arsye se shumë pak kishin shqiptarë në gjykatën themelore të Tovës. Atë edhe fillova dhe me thonë praktikën 2 vjeçare, pasi që mbarova praktikën 2 vjeçare, të thëmë drejtë në fillim, ku shkova se 2 vite ishin pa pages, edhe më ndjeva shumë keqë për arsye se arsimi jo shumë i shtrenjtë dhe do investime, por edhe faktori ko disi u shqetsova. Por, qërë bërej të ati? Pikërisht, ona pala Maqedonase dhe pala Shqiptare, si dhe dëshuria ndaj institucioneve dhe emancipimi institucional. Mund të them si ishin një 24 praktikant tjerë të nacionalitetit Maqedonas dhe pjesa dërmur si ishin femra me fëmi dhe vinin pa para, me thonë se pa pak mujore, po në onin ati vendosa që unë edhe 2 vitet i kaleshtu. Gjatë kësaj faze, dhe me thonë vërejta që nuk ishtë përkëthejës gjusar në gjuhën Shqipe, atër mora licensën e përkëthejmit gjuhës Shqipe, gjuhës Kroate dhe gjuhës Angleze. Kështu që kam qenë përkëthejës në 3 gjuhë, dhe kam përfituar brenda të 2 viteve më shumë se paga e rregullt. Pas kësaj periudhe, me dhënien e provimit të jurisprudencës ose të gjyqësorit në vitin 2000, edhe kam qenë jashtëzakonisht i suksesshëm, edhe në drejtën, shpeshherë tash edhe nëse bëjmë komparacionin e studimit në Shkup në të periudhë edhe si shqiptar dhe realisht kish shumë ofendime nga ne profesorëve, shpeshherë thonin si shqiptari përdonin nocionin, edhe unë atërë u zemrova shumë, për pikërisht i kisha babajnë pedagogi cili vazhdimisht më mbështete në aspektin moral, dhe e thonë të qëlimi të rënë shprejve janë që ne, ose ti personalisht mu studiosha, që të largohesh nga studimet, kishë një parull jezakonisht të antishqiptare, që vazhdojnë edhe sot e kësaj dite që të flasim më vonë, një po mi të të unë arrita që të japë edhe provimin një studentës, mund të përmendi këtu profesorin Shkaric, në cili ishte situata atë ndrohet kushtetut e maqenis, apo mos të ndrohet. Edhe të them drejten, pasi që mbaroje pjesa e pyetjeve dhe përgjigjeve nga në profesorit, para të shumë të stëngarkuar, ta duhet ndrohet kushtetut e maqenis, apo jo. Dhe të është duke analizuar dhe duke editur se si funksionen qështet juridike, për shembull, kushtetuta është akti më i lartë i një shteti dhe i përbohet nga paragrafet, nenet, ligjet, ligjet e përbëjnë kodin dhe kodet e përbëjnë kushtetutë, aktin më të lartë. Dhe në këtë rast, i thash në rrës se është sjellë kodi i procedurës civile dhe ka pësuar në bas di viteve ndryshime. Nëse është sjellë kodi penal dhe ka pësuar ndryshime, atër kodet flasin për ndryshimin dhe jo kushtetut e sukseshme edhe mund të jetë që të ndryshuar. Dhe jo ndryshim. Në këtë rast duhet të them që kemi pas shumë sfida edhe nacionalizmi i tepër që në ka përcil dhe jo në ka borë akoma më shumë të fort
dhe kam rezultuar që me thënë dhashë edhe provimi i jurisprudencës ose të gjyqësorit. Aty u dhe fillova fillimisht të u pranova si bashkëpunëtar. Afër 6 vite kam punuar me të miturit, po ashtu ishte një situatë jashtëzakonisht e veçantë të punoni me të mitur, një pjesë e madhe e të miturve shqiptar, të them, pjesa dërmuese ishin të mitur që krijonin vepra penale ose recidiv. Edhe ti dallova, domethënë, çështjen shqiptare dhe çështjen maqedonase, se si dhënia e para fëmijëve kështu me radhë, do flasim më vonë. Pas kësaj, domethënë, atëherë dal nga dal fillova regjistrova dhe temën e masterit në universitetin e, duke punuar në gjykatën e Tetovës, regjistrova magjistraturën, pikërisht mora terrorizmin ndërkombëtar, aspektet krahasuese, Shqipëri, Maqedoni, dhe aty magjistrova me sukses afër 3 viteve. Pas saj, e njëjta procedurë vazhdonte, me thënë, nuk një pishin edhe temat e masterit, fillova përsëri në Shkup, po ashtu mbarova temën e masterit në drejtimin e terrorizmit, por në këtë rast me suicidet. Pas temës së masterit, në periudhë të shkurtër, që ka qenë nga viti 2006-2007, regjistrova doktoraturën në drejtimin e suicideve dhe para suicideve, që ka të bëje me vetvrasjet kamikaz në aspektin e terrorizmit, ku mbarova me sukses, edhe aty kam studiuar shumë, të them të drejtën, edhe është një lëmije e cila ishte shumë e veçantë, ishte panjohur terrorizmi në Maqedoni, dhe me që nuk kishte lënë, të them drejtën, ku mbahet edhe lënë tjera universitare, fillimisht duke punuar në gjykatën e Tetovës, afër 9 vite, kështu që në vitin 2004-2005, kështu në atë periudhë, largova nga gjykatë e Tetovës. Cila ka qenë fakt arsyeja në qofse na lejo që t'ju pyesim që jeni larguar nga gjykatë e Tetovës? Po është fakt, njëherë me pavarësinë e Maqedonisë, gjyqësori në Maqedoni kishte një ambient anti-shqiptar. Dhe momentin që u fillova të punoj në gjykatën e Tetovës, në që të regova para prakisht në hirjet e misionit se babajnë e këmë pas profesor, dhe ai sikur nuk donte që të merremi me gjyqësorin, për arsye se thonte ne burim nga një familje e arsimtarve dhe gjykata janë institucionet maqedonasve dhe duhet kemi shumë kujdes që mos i bëjmë dëm e komit, por përkundrazi duhet të ndihmojmë. Dhe duke parë shumë padrejtësi, të them drejtën, në gjykatën e Tetovës, unë flas respekte për gjithë ato gjyqtarë shqiptar që ishin në numër shumë të pak, por një numër të madh të lëndëve të mundtuara që mund të flasim më vonë për gjyqësorin, edhe më bën që të ndjehem me ndërgjegje të papastër, shumë jepeshin dënime kapitale. Shpeshherë kishim një rast, për shembull, në Shqipëri ishin i vrasje ishte. Ati ndihmuan pala tjetër e vrau dikush tjetër, vrasja autori hiki dhe etuseja ishte shumë e mangët, brenda 3 muajve njëjtë u dënua me 12 vjetë heqë lirie dhe ishte pa fajshëm, ai që ishte ndihmuar në spital dhe trupi gjykuës vetë ju drejtova në atë moment, thashë falni, si mund ndodhë kjo, autor të jetë dikush tjetër dhe të burgosë dikush tjetër. Dhe shumë të them drejtë atër jam ndje keq, se për këtë shkollë drejtësisë që e kësha mësuar dhe praktika gjithësore që po më imponante, dhe të rritëtova kretari trupë gjikuës dhe i thashë cilë është arsia. Ta nuk më rëndësi autori, por është më rëndësi që të mbillet landa. Dhe pikërisht gjithësori, si që kemi rastet e fundit të ashtë mosës dhe shumë rasteve të tjera, unë i kam hasur në para në këtë periudh, edhe atëherë kam butuar, dhe me thonë, disa vepra me poezi, ja si që keni këtu dënimi dhe vërteta, për asë jesë shumë raste, po ashtu pjesa tjetër është drejtsinë e kam praguar, pikërisht të kanë qenë motivet e mija që motivuar në padrejtësi për nga në e sjellis gjikimeve të paanshme, të them drejtën, edhe vesht, kër janë shqiptarët në pje që pas një farë hezitimi, dënime gjithmonë ishin maksimale, dhe këshu bërë që të vazhdojnë në Universitetin e Tetovës, fillim i sekretari i përgjithshëm, jam fazën e partë të legalizimi, lërgimi nga monopoli e këshu me ratë, kam përjetuar shumë sfida me cilët shpesherë unë veshën edhe proceset të cilët nuk ishin një resitim personal, por mirë atë, kjo është ajo pjesa esenciale, duke filluar
në këtë periud, përsëri u largova në vitin 2007 nga Universiteti i Tetovës, kam punuar afër disa vite në Universitetin e Fonit, 4 vite kam ligjëruar në gjuhën maqedone terrorizmi ndërkombëtar, duke parë se së ngjeshte punë për lëndën e terrorizmit, në vitin poshtë mbas 4 viteve, kam regjistruar të drejtën romake, për arsye se ishë munges, me thonë, edhe sot e kësaj dite, në Kosovë, me thonë, nuk ka profesor të drejtës romake, poshtu dhe në Tetovë të profesionuar me të drejtën romake, i kam doktoruar dhe mentore kom pas mentorin Vlado Butshkovskin, të thëmë drejtën, edhe kjo si e regjistrova, 3 vite reshtazi kam qenë në Fakultetin Juridik të Justinianit për të regjistruar doktoraturën në të drejtën romake, mirë po nuk arrita qëllimin, për arsye se kishtë shumë bariera shqiptare, mirë po falë raporteve të Vlado Butshkovskit, i cili një kërësisht i dhurojnë bitë 28.000 hektarë dhe ka qenë një nga ishë kriministrat me të cilët ka pas qëndrim pozitiv në dhe qështjeve shqiptare, dhe a i dhurojnë dhe me thonë falë Amerikanëve që ka qenë është një periudhë tjetër, ati kanë doktoruar drejtë romake, pikërisht kanë qenë ndikimi i kontratave reale në sistemet të shëqërisë bashkohore në Republikën e Maqedonisë, dhe këto vlen të ndajnë një segment të veçan gjatë mbroqës temës e doktoratës, me që edhe me Qedonija vetëm Vlado Butshkovski dhe një presëresh Polenaki është e drejtës romake, dushtë edhe 3 antarë tjerë të mbroqës të mere nga jashtë, një ndërë ato ishte edhe një profesoreshë nga Beogradi, drejtës romake, edhe mund të them afer 9 mujtë ditë nuk më lejonin tezën e doktoratës, për arsye se në bas studimeve të mija që i bara, ati kur bëhet fjalë për themelusin e ligjit të 12 tabelave, si që është Justiniani, a i prejardhje e ti është prejardhje i lire, unë kësha studuar para prakisht të kam disa dokumente që kemi marë në Vatikan, por është edhe në Gjermani bas literaturëve shtes, dhe ti ka ditë teori, me thënë dy grupe autorës që thonë, Justiniani është i lindur afer shkupit vendiquajtër Taora, apo Drveni Soqëm, dhe një pjesë tjetër thonë se është i lindur në afer nishit, me thënë Najsus nishi sotëm, dhe kjo bëri që ne si grupë autorës të tretë, themi se Justiniani është i lindur në teritorin e Dardanis. Edhe 9 mujtë ditë thushin që të fshi Dardanin. Dhe unë nuk e bëra këto, për shka që shkencore, dhe thashtë që do të rrënë e pare kam për bukë, thjesht paga mujore, ndërsa kjo e dita është e thjesht në aspektin shkencore, dhe këtu e kam të potencuar në librin universitar e drejta romake, dhe pikërisht këtu ishte edhe problemi esencial me të cilën parashtroj profesoresha nga Beogradi, pyetjen ku dalimin, thames, perandërisë romake dhe sërbisë. Mirë po, unë isha marrë shumë me të studimit e ju përgjigjen këtë mënishë. Me thanë, Sërbia, decenjën e fundit, ma të përnjifet që një vend ose një shtet gjenecidial dhe shtet me pamje kriminale, flasë në aspektin kriminal, por nëse shkojmë në aspektin së drejtës romake, atër ndërhiri dhe mentori, Butshkovski tha që atër të fusim edhe Republikën e Maqedonisë dhe Kosovës e këshu mera, në dhe të thëshë, Justiniani ka pas një zgjuarësi shumë të madhe, që ka ndryshuar botën e funksionimit saj, një ndër ato ishte dhënja ose përcaktimi taksa. Taksa si e më përcaktuar, ka pas obortarët e parë, dhe të i thonë, sa ti caktojmë tatimet, ja si kur sot edhe ne që i pagojmë tatimet, obortarët i thonë 12%, thotë mirë 12% po si dhe ta mbush një bugjeti. Dajaku, forca, bugjeti bëhet plot. Thëtë me, ju si obërtarë dhe pushoni, dhe thire në obërtarë tjerë, të cilët, thëtë, ju dhe të shkoni dhe shifni populata, apo qitetarët, sa para kanë në përgjepat e tire dhe që disponoj. Po ashtu është bindu se ka pasur afer 6 milion as, pra as është monedha romake, edhe ati është konstatu që taksat duhet të caktohen 4.2%. Taksat të timet cektohen në bas pasuris që kanë para qitetarët dhe
kush ka më tepër se 4.8 dB, po sërim më të madhe, atëherë taksat shënohen shtesë. Këtë ka marrë legjislacioni i Zvicrës, po ashtu për gjuhën e latinëve ka marrë legjislacioni anglez, ndërsa ne shqiptarët kemi marrë asgjë te drejtë romake, dhe pse kemi qenë themelues, dhe kjo u përgjigje profesoreshës nga Beogradi, i thashë prandaj kjo situatë na ka krijuar që gjithë ne të kemi nga një apo di kredite të marrëra nga banka. Me thamë që ishte e sentencë e parë që më bëri përshtypje në asaj që është mbrojtja e temës drejtës romake, po ashtu në vitin 2012-2013, u hapë konkursi për drejtën romake në Universitetin e Tetovës, atër konkurova, me thamë ndjëm pedagog i drejtës romake, dhe të them të drejtën ndjëm shumë krenar, po ashtu falenderoj edhe vetë rektorin në Universitetit e Tetovës, që ka bërë një ndryshim radikal, përse përket zemër madhësis në infrastrukturën në universitetit, në dhenjen dhe ngritjen i kapaciteteve intelektuale të pedagogve, që është një punë shumë e mirë, një dhe të ka nevoj akoma për ndërhirje, ndryshime, për forcime shkencore, dhe të them drejten tani jam në cilësin e pedagogut edhe jam shumë krenar që kom arritur deri këtu, gjithmonë duke të qëndruar në vijën kombëtare. Profesor, ne ju përgëzojmë shumë për punën tuaj, ju falenderojmë për gjitha këto informacione për veprimtarinë tuaj. Më intereson fakti tani sa jeni ju, të themi, i kënaqur nga studentët tuaj, si vlerësoni, sa kanë ambicie dhe po të bënim një krahasim apo komparacion me kohën kur ju keni studiuar. Ekzistojnë dallime dhe ngjashmëri në këto dy, le të themi, gjenerata? Po, shumë e bukur pyetja, është shumë e arsyeshme. Pikërisht edhe neve na prekin dhe na tangojnë të njëjtat probleme. Ktu ka tri faza për të seleksionuar. Faza e parë, fillimisht edhe shfizërastin, t'i falenderoj gjitha ta mësus dhe hoxhëllar, sepse në mësioni, hoxhëllarët dhe mësuset kanë ndihmuar dhe ndikuar që të shkollohet femra shqiptare dhe gjithë shkollimi të bëhet në gjuhën antarë. Po ashtu, faza e dytë, që është shumë e rëndësi, me themelimin e Universitetit të Tovës, ja, ne praprakisht që vasqarojmë se nësa qindra kemi studiuar me çfarë peripetish, duke fjetur në përpodrume, ushqimet e parregullt e kështu me radh, por sot këtë mundësi që kanë gjeneratat pasardhëse, mund të them që jam shumë i kënaqur për një numër të studentëve, dhe pjesa tjetër që është akoma më karakteristike, nëse ndajmë gjinit mashkullore dhe gjinit femërore përse përket notave, ja për shembull në këtë librin e drejta romake, këto mund të them për çdo gjenerat, nga 10 ose deri në 11 vjeçë që i marrën, faktikisht janë studentet të gjinisë femërore, edhe janë të dëshmuara që janë shumë më të afta, shumë më të përgatitura, shumë më të përgjeshme, dhe që dalin me nota shumë të mira. Flasë 10 deri në 15 që janë jashtëzakonisht të suksesshme, krahasim me një numër prej 100 të studentëve, po ashtu dhe gjinia mashkullore, nuk diskutohet, por nëse e marrim si analizë, do të thënë, në Universitetin e Tetovës dhe universiteteve të tjera, përrësisht se unë ligjëroj edhe në Universitetin e Prishtinës afër që 11 vite, dhe mund të them që përse përket sjelljes, emancipimit, jo se jam nga Tetova, por studentët e Tetovës janë të treguar jashtëzakonisht të aftë, të dëshmuar një kulturë jashtëzakonisht e ngritur dhe është kënaqësi të jesh pedagog dhe të punosh me ato student, por që nuk pëlqen, në me thënë, në shkollën e drejtësisë, shumë pak kemi probleme ose emancipim kolektiv të reagojmë ndaj padrejtësive, ndaj rrethanave, probleme që i tangojnë kombit shqiptar dhe kështu me radh, është edhe pjesa organizative, në me thënë, shpesher kur vinë gjatë ligjërimit, unë gjithmonë nuk preferoj studentëve, paralelisht u them 6 orë duhet të punoni edhe 4 të tjera duhet të studioni. Dhe me thanë, pjesa fakultative për arsye se nëse analizohet ana kombëtare dhe proceset e zhvillimeve të tjera, ne mund bëjmë një krahasim për shembull mes grekëve, të cilët kur lindë fëmija thonë meru me trekti, merkatalu, si thonë ndryshe, turqit meru me zanat, do të thotë që ketë një pavarësi, një autonomi individuale, individi, ndërsa të në shqiptarët për të qenë të kapat elementin filestar, prindet bëjnë qmos që fëmijët e tyre të shkollohen, të ndjenë sa më mirë, sa më komod,
nga mungesa e shkollimit tyre dhe u kanë ofruar fëmijëve gjithçka vetëm e vetëm për të shkolluar. Do të them prindet si prind, si familjar e kanë arritur qëllimin e gjithë fëmijët në shkollë. Dhe tash problemi është i pedagogëve, është i vetë sistemi arsimor që duhet më tepër të përgatisim, që të jemi më rigoros në ato që është shkencore. Tash kemi nevojë për kuadrë të mirëfillta, do është mirë që shpeshherë ka dilema kritika ndaj arsimit, po unë ju garantoj që janë të pavërteta, për arsye se në bazë të gjeneratave që po marrim ne dhe gjeneratave që nxjerrim, kemi jashtëzakonisht mund të them mbi 24% studentë të aftë dhe të përgatitur, por fatkeqësia është e sistemit që këto 24% më të mirë që i kemi, fatkeqësia më e madhe është se të njëjtën nuk i shohim në përvende punës, por fatkeqësisht i shohim njerëz të cilët jo dhe aq merita të merituara në krahasim mbas konkurrencës më të mirë të jenë në punë, pa është segment tjetër që është segment shoqëror. Megjithatë, duhet që të respektohet këto notat e mira, sidomos edhe universitetet me këto notat e mira të ndalen si asistent, bëhet një përzgjedhje në bazë të meritave. Po ashtu, pse e them këtë? E them para si se në vendin institucionale, kur kemi njerëz të përgatitur, të ndërgjegjshëm, kur udhëheqin proceset, edhe me shkaktu dëm kombit, i shkaktojnë shumë pak dhe dinë kërkojnë falje. Por, kur vendojmë njerëz të pa dhe të pa përgatitur, në vende kyqe dhe në vende udhëheqse, ato atë shumë bëjnë dëm, sa që dëmin nuk i shohin, edhe asnjëherë nuk na kërkojnë falje. Dhe prandaj mendoj këtyre viteve asnjëherë nuk kemi pasur nga individ ose nga funksionerët ndryshëm që të kërkojnë falje për ato që nuk është realizuar për 10 ose 20%. Dhe pjesa tjetër, po ashtu përgëzojmë edhe më tutje Universitetin e Tetovës, është një rrugë të mbarë, dhe thonë, kanë akreditu disa drejtimet veçanta, po ashtu drejtimet e masterit, ta shkove të fundet kemi dhe doktoraturën, sistemin doktorial, që është një arritur shumë e madhe universitetit, po ashtu në bas të analizave, unë isha shumë interesuar me që afer 6 vite këm qenë në Universitetin e Fonit, si prodekan i Fakultetit për Detektiv dhe Siguri, me këthimin tim në Universitetin e Tetovës dhe kolegët tonë të bashkë bëm programin e themelësis të Fakultetit të Siguris, por nuk e pagëzum siguria, por e pagëzum si Fakulteti Programi Studimor Kriminalistika, që është një drejtim shumë i ri, për arsye se pa Fakultetin e Siguris, sepse në tarnën tani më çështjet juridike dhe çështjet sigurisë me paraqitjen e terrorizmit do të kalojë edhe në siguri, ndërsa pjesa e fakultetit të drejtësisë do të gjelet vetëm në një segment të asaj që është sistemi gjithësor. Pa, profesor, kemi hasur shpesh në për deklarata të cilat ju i keni dhënë kohën e fundit që keni një qasje sa të pak kritike ndaj politikës në vendin tonë. Mund të na thoni arsyen apo frymëzimin për këtë qasje kritike, me qenë se kemi parë edhe nga qytetarët, sepse nuk e besojnë edhe shumë drejtsinë. A mos vallë ndikon ajo që Maqedonia nuk është shteti së drejtës, të themi, nuk implementojnë ligjet si në, të themi, ligjet e Bashkimit Evropian? Unë të them drejtën, njerë ju falënderoj për angazhimin tuaj dhe për sjelljen që kemi bërë. Është fakt që në aspektin shkencor, përse përket funksionimit të një shteti, komuniteti shqiptar, dhe me thënë në përgjithësi, si dhe mos popullatës shqiptare, historikisht, me thënë ne dalim nga një situatë historike shumë e hidhur. Shekulli 19 ka qenë një shekulli kopshëm. Mund të themi si kjo është shekulli shqiptarëve. Me pavarësinë e Maqedonisë, njëherë fillimisht shqiptarët janë bërë shumë padrejtësi. Kur pavarësu Maqedonia, maqedonasit arritën të mashtrojnë shqiptarë, forma të ndryshme. Lëndërhinë që kanë qenë shkaqe të mos ta zgjatim emisionin më shumë. Pjesa e dytë që është më rëndësi, dihet që një padrejtësi, ofendime, shantazhe, pakicë, mallëcinstvo, unë gjithmonë kam qenë i urir në atë aspektin e vokabularit të atyre ndaj nesh. Dhe ajo që ka qenë inspirimi imi parë, pikërisht ishte gjykata e Tetovës, ku aty pa shumë padrejtësi, sidomos të bësh të shqiptarëve. Për shembull, kur janë pala maqedonase dhe shqiptare, nëse shqiptarit duhet dënohet, për shembull, 12.000 dinar për kundërvaqje të zonë, maqedonase ishte 2.000 dinar. Kupton, ishte një dalim, një diferencë shumë e madhe, ishte padrejtësi shumë e madhe, dhe unë prej aty, e sot, do me thamë, në kontinuitet, e kam studiuar çdo pikë
të zhvillimeve para dhe pas luftës në Maqedoni. Dhe të është periudhe e dytë, që është shumë rëndësi mund të themi, arritën shqiptarët me paknajësit e tire, të bindëm botën, të bindit faktorin nërkomtar, si pikërisht ne nuk jemi këtu pakicë, nuk jemi të ardhur, nuk jemi minoritet, por thjesht jemi një popull autokton, me të cilët i takojmë edhe gjitha të drejtat e detyrime ndaj të shtetit. Dhe në këtë rast rezultoi edhe konflikti apo lufta e Dimenjishit, faktikisht ishte lufta e vitit 2001, me të cilën aspektin luftarak nuk e diskutojmë, mund të ndërhi, por të ndërhi në dobësi të juridike që në kontinuitet neve në mashtrojnë Maqedonancë. E para ka të bëjë për shembull çdo marrëveshje që bëhet, ka tre elemente. Është elementi i parë, pëlqimi i palëve, barazia mes palëve dhe garantë. Kur ulëm shqiptarët të diskutojnë, pra në marrëveshjen e orit, ka qenë një mangësi shumë e madhe, për arsye se përpilues të marrëveshjes së orit nuk është bërë nga përpilues shqiptar, po thjesht ka pasur përpilues maqedonas që një ndërator arkitekt i kryesor i së keqes shqiptare që sot ne po vuajmë të drejta, ka qenë arkitekti Fërçkovski, i cili arriti të mashtroj në aspektin e konsultimeve juridike, dhe shqiptarve nga e drejta autoktone e shëndruan në të drejt minoritare, por e pagëzuan me 20%. Dhe kjo ka qenë humbja shumë e madhe e marrëveshjes së orit e para, dhe dita me thëmë pagëzimi 20% që ka qenë dobësi shumë e madhe, nuk është bërë ajo me iniciimin e shqiptarve, as me krahun e luftës, por thjesht të bërë dhe përgjithësia këto ngjelljeve të faktorit ndërkombëtar, thjesht shqiptarve atje është bërë një mashtrim i parë, sepse pse e them këtë, e them me plot bindje se ekzistojnë dy lloje të drejtave, e drejta natyrore, për shembull e drejta frymarrjes. Unë do marr frymë 100% sa më takon frymarrja. E këto tash drejta natyrore të sonon e bën 20%. Atë ne do t'i themi ti shqiptarje, po do marrësh 20%. Bie kundërshtim me të drejtat natyrore. Dhe tash pjesa tjetër, dobësia që i ndodhi, po ashtu marrëveshjes së orit që ne të humbim në aspektin e së drejtës, aty kur u bë marrëveshja, u prish elementi i barazisë. Në momentin që filloi marrëveshja, shqiptarët u amurën armët. Armët nuk duheshte të dorëzohen për një herë, por duheshte të bëhet një aneks marrëveshje. Sa të drejta do realizohen, aq armët do të dorëzohen. Kjo është aspekti juridik pak më detajuar. Po me ato me që jemi temë të lirë, mund ta flas ose ta diskutojmë. Dhe po ashtu pjesa e tretë, që është një marrëveshje që një është kapitali shqiptar. Dhe to gjithmonë ne duhet të flasim fjalë të mira për të dhe nuk duhet të largohemi nga ajo që është esenciale. Po ne flasim për dobësitë juridike që na ndodhin dhe ne i humbim disa të drejta të shkruara. Ja për shembull, një atë është mund të përmendim disa nene, sidomos nene 16-24, që ndodhi mashtrimi i parë edhe në aspektin praktik, atë i thotë deputeti, se marrëveshja u bën tre gjuhë, gjuhën angleze, gjuhën maqedone dhe gjuhën shqipe. E tash standardi i gjuhëve thotë te llojet e interpretimeve, interpretim gjuhësor nuk ka. Përkthim të normës po, po interpretim gjuhësor jo. E tash mund të mos i arritën që interpretimin gjuhësor të na mashtrojnë. Cila ka qenë mashtrimi juridik apo lejthimi juridik që i themi në ndryshe? Pikërisht aty thotë deputeti ka të drejtë ti drejtohet kuvendit, ti drejtohesh dhe të thot me shkres, edhe të përgjigjet me shkres. Ato e zëvendësojnë fjallën drejtohesh, deputeti ka të drejt të flasë. Pra thjesht këto pronuncion, të ngjarje, të veprime, pra nuk ishe siri i politikanëve, por ishe siri juridik me të cilën në bazë të drejtave juridike duhet të veprohet dhe aty mos jemi tolerant. Me thënë, di janë taboret, janë taboret politike, dhe tabore të juridike. Dhe në këtë rast shpeshe ndodhin këtë rastet, dhe unë në kontinuitet, dhe me thënë, kam bo hulumtime, pra si pse kemi bo këtë hulumtimet, në gjdo 4 vite, në gjdo 5 vite, sidomos nga pavarësia e Maqedonisë, sidomos viti 2001, 2010, kam bo një studim për hulumtim shkencor, për rolin dhe funksionimin e policisë multietnike në Republikën e Maqedonisë, që fatkeqësisht nuk është ajo situatë që duhet të jetë, pra si se fatori ndërkombëtar ka bërë shumë investime, po ashtu
angazhimi i gjinisë femërore në organet policore është shumë më i vogël në krahasim me të tjerët, që është mirë edhe femra të jetë me përqindjen e saj, sepse sistemi demokratik 30% gjinia femërore duhet të respektohet, sepse ajo përbën postulatet e demokracisë. Dhe në atë hulumtim arritëm të dëshmojmë dhe argumentojmë se bashkë kodeksit etik policar të vitit 2008 dhe vitit 2012, Republika Maqedonisë është nënshkruese e kodeksit etik policar me të cilën si sillet policia dhe si sillen palët, dhe mrenda 24 orëve organet policare rase ndalojnë një qytetar në verifikimin e të dhënave personale, regjistrimi i veturës e kështu me radhë, atëherë mrenda 24 orë nuk ka të drejtë të ndalohet në rast se nuk bën shkelje, kundërvaqje, vepër penale kështu me radhë. E tash, cila ishte fatkeqësia e këtij studimi që ne detektuam, pikërisht kishte udhëtar nga Struga deri në Kumanov që udhëtonte, arritëm që dëshmojmë se qytetarët shqiptarë nga Struga në Kumanov brenda ditës dënohen 6 herë. Më thënë, kjo është një padrejtësi argumentuar, dhe unë asnjëherë nuk, dhe jurësisht ato që përmendit dhe ju, nuk kam qasje kritike, por kam qasje juridike të dëshmojmë në padrejtësit dhe të reagojmë në padrejtësit që përna ndodhin, flasim për padrejtësit kolektive, në kohën dhe në momentin e duhur. Ne i themi, në rrasë se nuk në reagojmë në kohë dhe në momentin e duhur ndaj padrejtësive, atëherë ne dikujt ja jepim atë të drejtë që ai të sillet ndaj nesh ashtu. Në aspektin shkencor është induksioni, gjendja faktike, deduksioni që lexon gjendjen faktike dhe interaksioni. Pra interaksioni do të thotë reagimi ndaj së mirës ose ndaj së keqes. Dhe këtu thjesht ne kemi problemet të karakterit kolektiv, nuk mund të themi si në Maqedoni nuk është arritur, është arritur shumë, si pozitë shqiptarëve dhe ngritje e saj. Mirë po, koha bashkohore kërkojnë nevojë qytetarëve në aqë të ndhaja, sa në momentin që arrim në një të drejt, ajo në vjetërsohet brenda në duar tonë. Unë kërë kam ligjëruar, kërë kam studjuar në Shkup, besoni që ishtë dështirë që në autobus të flitë një gjunë Shqipë. Ndërsa sot unë pikërisht ligjëroj në mes Shkupit dhe jam e këto fjallor i edukojmë dhe riedukojmë generatat e reja. Mirë po, atë drejt natyrore që kemi dhe që na është dhënë në aspektin kushtetues, besoni në bas të studimit fundi që kemi bërë, dhe me thënë shqiptarët nuk arrin asë 90% ti shfrytëzojmë dhe ti gëzojmë ato të drejta, përësirë se një nga qasit që po karakterizohet si në mos kove të fundit, do të thotë që është një vjedhje organizative, institucionale, që është dëpsuar faktori dhe ekonomia i qytetarëve shqiptarë. Po, profesor, do të ndalemi edhe në një aktualitet tjetër, bëhet fjalë për Prokurorinë Speciale Publike. Mendoni që do i vazhdohet mandati PSP-s edhe në qoftë se jo, çfarë do të ndodhë me fatin e prokurorëve? Po, është tash vetë situata e zhvillimit të proceseve, ato që gjitha këto materiale që i shihni këtu mbi tavolinë, ne vazhdimisht kemi qenë skeptik në atë që është e drejta dhe drejtësia, për arsye se sistemi i pushteteve përbëhet nga tri këndvështrime, e para ligjë vënësi, e dita është ekzekutuesi, pra në këtë rast qeveria, dhe është pushteti tret gjithësor. Tash, pushteti tret gjithësor është ai cili demokracinë e ve në funksion. Fillimisht, gjithësia në Maqedoni nuk ishte në këtë situatë që u sot, dhe me ngulfaqen e sistemit gjithësor, arritën që individi të dalë, pa marë parasysh me veshje politika se pa të, arritën të dalë mbi se përfaqen e gjithësorit. Dhe dalja e gjithësorit nga, ose largimin nga e drejta reale, shkakton probleme. Dhe një nga të problemet reale që i shkaktuan Maqedonisë, pikërisht reflektoj edhe me dëgjimin ose përgjimin ose dalje sekretit të institucioneve të shtetit dhe rezultoj me themelsin e Prokurorisë Speciale Publike. Ne kemi pasur shumë debate përse për këtë roli dhe funksionit të Prokurorisë Publike,
Po u bën një gabim me të cilën edhe vetë faktori ndërkombëtar, sepse roli i prokurorit është vetëm të zbardh dyshimet dhe të ngrit lënd ose akt akuza për dyshimet e veprave penale. Ndërsa gjyqësori është ai i cili dëshmon prezumimin e fajësisë ose të pafajësisë. Dhe në atë paralelisht gabimi i parë që u bë, nuk u krijua gjykata speciale paralel me to ose një trup i veçantë të gjykatësve të pavarur që do të gjykonin këtë lëndë dhe atëherë do kishim komplet një situatë tjetër dhe nuk do kishim këtë pozitë. Mirë po, duke e ditur situatën reale dhe afatin kohor për 18 muve që ju përcaktu prokurorisë speciale, po ashtu prokurorisë speciale fillimisht së nuk gjindë shumë humbi kohë në zbardhjen e lëndëve dhe regjistrimin e lëndëve. Dhe këtu nuk është problem, pas saj periudhe ajo arriti të dëshmoj disa lëndë edhe krahas obstruksioneve që po i ndodhin, sepse ka pasur edhe shumë situata politike, që në këtë rast vetë Maqedonia dëshmoj se më tepër merret me politikë dhe u politizuat çdo gjë që është institucionale, sepse nuk do të thotë që çdo person i dyshimt ka edhe fajsi. Për momentin që ka fajsi, duhet të dëshmohet. Sistemet normale, demokratike, çdo kush që ka përgjegjësi penale duhet i paraqitet gjykatës dhe gjykata është ajo vendos se cilat që kanë qenë rrethanat që janë bërë veprat penale ose dyshimet për veprat penale. Dhe kjo ka qenë ajo emancipimi që nuk ndodhi ndaj asaj që është sistem demokratik. Dhe pjesa e tjetër, tani më siç duket edhe situata e fundit që ka bërë akoma më të vështirë dhe të ndërlikuar funksionimin e shtetit dhe së drejtës, për arsye se nëse do duheshte që të jenë tri sektor të veçantë të sigurisë, e para është siguria nacionale apo shtetërore, e dita është siguria rajonale dhe siguria lokale. Dhe tash duke ditur këtë siguri të përgjithshme dhe me themelsinë e prokurorisë speciale, gjithë qytetarët kishin dëshirë dhe pritnin shpresa shumë të mëdha se një herë për gjithmonë Maqedonia do vihet në binarët e duhur dhe do të jetë funksionale shteti së drejtës. Por pikërisht prokuroria speciale jo vetëm që nuk e vënë në binar Republikën e Maqedonisë, por kundrazi ajo e nxori nga binarët e real dhe ishte një alibi shumë i fuqishëm i politikanëve të ndryshëm që arritën të ngulfasën ose të mos i besojnë të njëjti trunk me shantazhe ndryshme për pozitën opozitën e kështu me radhë dhe kjo nuk i ka bën nder Republikës së Maqedonisë, për arsye se ne ndrejtësi i themi nuk ka krim pa gjurmë, gjurmë do dalin një herë në sipërfaqe, qoftë këtë kohë apo në këtë periudhë të ndryshme, por sido që të jetë, këtu duhet të ketë një marrëveshje, për arsye se bota dhe njerëzimi, unë ju garantoj që i kam përcjell shumë diktatorë të ndryshëm, kanë shkaktuar shumë viktima me miliona, por përsëri ka shpëtuar ai 2% njerëzve të mbarë, dhe pikërisht që janë zbuluesit e rrymës elektrike, teknologjive të ndryshme dhe kështu me radhë, këtë ato kanë arritur që të zhvillohet njerëzimi përpara. Dhe rruga diktatoriale dhe rruga e grindjeve, e konflikteve, e proceseve të tjera është shekullit të kaluar, dhe kjo nuk i tangon shoqërisë bashkohore, ju shihni edhe dipolarizimet e fundit që po ndodh dhe sidomos për dalë në rrugë të drejtë morale kishim ne shqiptarët, për arsye se gjëja më e madhe dhe kapitale që u bë shqiptarëve maqedoni u bë varfëria e skajshme, që sot mbas tre studimeve që i kemi, qytetarët shqiptar janë varfëruar për 20 vite. Dhe t'ja marrësh dikush paratë nga xhepi, do të thotë që ju jeni skajshmërisht i varfëruar. Pse e themi këtë? Për arsye se vetë sistemi arriti që edhe qumshtin e kafshë ose blegtorisë qytetarëve ose të katëndarëve arriti ta fusë në sistemin bankar dhe kjo të bëri që gjithë kapitali privat të shëndërohet në të interesin publik pa të kthera dhe mos flasim për aspektet e tjera ekonomike, padrejtësitë, subvencionet e kështu me radhë, kështu me radhë. Pa, profesor, në qofë se nuk keni të shtoni diçka tjetër në lidhje me krim të arin tuaj dhe me veprim të arin tuaj, gjithashtu edhe libra të tjilët i kemi këtu, ju falenderojmë shumë që në nderuat sot me prezencën. Falenderit dhe juve, po ashtu ju dëshiroj
suksese. Me të vërtet është një emision që her pasere kemi nevojë edhe vetë opinioni jonë që të njifemi me vlerat dhe ju përgëzoj dhe dëshiroj suksese, pashtu ju përgëzoj edhe dvini, ju preferoj dvini edhe një ligjerat universitare të ingjizoni të shifni që në përshete ka shkenë, zhvillohen, debatohen proceset, po fatkecisht është ajo politika që pasere ditë ngulfat proceset. Profesor, falemderit shumë, ju urojmë shëndet dhe shumë suksese. Falemderit dhe ju. Ndërruar shikues, ka qenë kjo pjesa me të ftuarin. Vazhdoni dhe më tuqe të qëndroni me na.